Në Durres procesi I numërimit nisi me vonesë, ndryshe nga qarqet e tjera, dhe është shoqëruar me ndërprerje të herpasershme në të gjitha KZZ-të bashkisë së Durresit. Referuar të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të bie në sy një numër I lartë votash që janë cilësuar si të pavlefshme gjatë numërimit. Për qarkun e Durresit, shifra ka kaluar numrin mbi 6000 të tilla. Sistemi I ri ku përveç subjekteve politike janë votuar edhe kandidatët, por vetëm në bazë të numrit, duket se I ka penalizuar shumë ata. Adrianet kontaktoi disa prej tyre të pozicionuar jo në të ashtu quajtur listë fituese. Të cilët e konfirmuan këtë fakt, ndërkohë që bëhet fjalë për një numër të lartë votash të pavlefshme në mbar vendin. Ajo që mbetet për të vlerësuar në bimësi është nëse do të ndikonin ato në ndryshimin e rezultatit të deritanishëm.